Jam 25 vjeq, por kryej mardhenje me 18 vjeqaren, deri sa e bëj që të dridhet. Përshëndetje Jam një bur 25 vjeq, jam nga Tirana, jam rreth njëtët vjet i gjatë dhe fizik muskolos, pasi që jam te për i dhenë pas sportit, e si mos mundjes klasike ku kam qenë edhe për vitet e tëra kampioni shtetit kam flok të zinjë me ondët të shpeshta, sy e shil të erët, e et të tjerë, por s'po zjatëm shumë, pasi që duat të ndaj me ju, këtë ndodhi që me kanë gelur në memorien time, prej para dy vitesh, dhe vazhdon e ndësatë. Historia ime, si shë ju thash, e ka filimin e saj para dy vitesh, kur në atë ko, sa po dola nga dhomat e para burgimit të repartit 313, ose me qartë sa po dolla nga burgu. Pas i dorëzova batanijet, dola të kdera kryesore, ku edhe e fundit nga shumë e shumë dyër të tjera në të cilët kalova, dhe pasi që u përshendeta me policin që e hapi deren, e pash ku shëririn tim dhe shokun tim me të ngusht, ku edhe me ata të dy kemi po thuajse të njëjtën mosh. Pas puthjesh e përqafimesh me ata të dy, me drejtuan nga makina e shoku tim, e cila do të nashkësiron të deri në shtepin time. Rrugës kur po shkonim të gëvend parkimi i makines, me thanë që e kemi një surpriz për ty, dhe rrinin duke shikuar njëri tjetrin dhe duke ven buzën e gas, ndërsa unë isha i shtyrë nga kuriositeti, shkova pas tyre dhe kur arritem të makina, e cila ishte me gjamat të zinjë dhe nuk mund të shihja nga jashtë hapa deren dhe e pashë që ishte një vajzë të për simpatike brenda. Ishte bjonde sy si bojqeli, ishte rrëth një e shta dhjetë e gjatë flokët që i binin dheri të kësupet, ishte rrëth të të mëtë vjeqe, kishte veshur një minifond si kur ata vajzët e shkollave, që kanë uniforma dhe minifond me pala. Këmishën e kishtë të lidhur për gjokësi, dhe i lejonte, po thuajse, gjysme në gjokësit që ti dukej dhe e kishtë shumë të madhë. I kishtë të bardha si kur këmisha që i vinin dheri si për gjunjve. Kishtë e veshur sandalet të zeza pa taka, pra të mamë si një vajzë shkolle. Kur e pash atë femër asë të bukur, u drodha i tëri, pasi që kisha plot një vit e tëtë të muaj që nuk shikoja femër me sytë mi, por vetëm nga revistat që i merja aty në borg dhe me duhej që ti ndëroja me paketa a di shkat e tilë, sepse nuk në linin as revista që të kishim. Duke shikuar revista, unë prekësha shpesh dhe atë këtë gje e beja në banjo. Por banjon aty e kishim me urarë dhe e kishim pa derë por natën kur shokët e dhomes i zin të gjumi, gjeja rastin që të beja një gjetë të tilë. Nuk kisha as shfar të thoja kur e pash atë vajzë. Mu mor goja dhe shpreheja uau dolin nga afshi i shpirtit. Hipa në makin, por me që jam i turshëm se dhash edhe shumë veten dhe nuk e preka shumë, por vetëm disa prekje të lehta kofshëve të sajë dhe ndoj një puthje aty këtu në qafë dhe në bus. Ajo e din të këtë gjë, sepse shokët e mi e kishin paguar atë qëtë me prisnin dhe ajo të kryen të mardheni me mua. Drejtimin e moren në periferitë të tiranës, me quan të këtë një motel, i cili ishte i gjaje se shokët tim të ngushtë, dhe sa po hyma të mes përqafimesh e të qeshurash me shtruan një drek, por i thash që nuk kam edhe shumë oreks. Ato qeshen, ato e dinin që mua nuk me pritej që të hyja në dhomë dhe të kryeja mardhenje me advajzen. Unë të vërtet kisha oreks për rëshqim shumë, sepse gjithat ko që kam qëndruar në borg, e ndëroja që të kisha një drek apo një darkë të mirë, por me përparsi kishte që të kryeja mardhenje, sepse për atë gjë isha me shumë i përveluar. Ato e thiren kamarjerin dhe aj erdi dhe misoli qelsat e dhomës. Dhe me tha, shko dhe ik hiqe supën e burgut dhe plasën gëtë qeshurat. Uni përdore me kukullen e vogël dhe kur hyren e dhomë, sa pëmbyllat deren me qeles, as nuk prita që ta puth dhe as që të beja romantizma, nuk kisha ko për këto gjera, as për nëzehje, as për asgjë. Dëshira ime me madhe ishte vetëm të hia, si për saj, dhe të kryja mardhenjen si që mendur dhe doja që të beja që ajo të dridhej e tëra. Azë vetë nuk e di se si, por edhe zeri me ishte trashur nga dëshira për të kryer mardhenje, dhe në mënyrë të vrasht e të dhunshme, ja grisa edhe robat edhe breket dhe i futa të rejtë tek të pasmet e saj, dhe me një levizje të rufefshme, u zhvesha edhe on. Vajza e pa, që un do e beja që të qmendej, por edhe kishte frikë se mos ishkaktoja në dojnjë dhimbje. Ajo është kreta mu lëtë që te isha i butë me te, por un as që e dhe gjoja fare, ju betohëm për këtë gjë. Ajo kishte marë parat për këtë punë, dhe un nuk isha i pari, ku di se sa e sa të, të tjerë, ja kanë kryer mardhenjën asaj në mënyr edhe me të dhunshme se sa unë. Pra ndaj nuk doja as që ta se që farë me të ajo. Asaj i hyri friga dhe me lutë i vazhdimisht që të isha i but me te. Por i thash që tani do të fillojmë. E zhjithi shpejt kemi ishen dhe tani ajo ishte vetëm me minifundin e saj. Kishte hequr dhe sandalet dhe qërapet i kishte gjuajtur për balmeje, dhe prap se prap lutit që të isha i put me te. Ullu i thash në gjunjë shpejt, sepse nuk kam dërmend që të vonoj. Unë atë shkopi në mes të këmbeve, pa ju genjë njërë fare e kam shumë të malë, dërsa një knajsi me zjatë rrëth 25 apo 30 minuta. Por kësaj radhe, sa po buzët e saj, e preken koken e shkopi tim Unë e përfundova atë punën, e ndë pa janë njësur, pra nda i thash që me duha që të pushoj 5 minuta që t'ja fillojnë për seri. Dërsa ti i thash, shko dhe pastroju, sepse e kisha bërë pis nga që unë e përfundova atë punën si për saj. Unë isha i shtri në shtrat, me vinte të keqë dhe me vinte shumë i natë se si e përfundova atë punën ajë shpejt e ndë pa janë por nga i nati e siper, shkova edho në banjo, dërsa jo ishte duke u pastruar. Prap se prap edhe pse nuk zjata as 5 minuta që isha duke pushuar, falë zotit me erdi prap dëshira mbas një minuti, pra ndaj unisa drejt banjos, hapa deren në mënyrë të dhunshme, ajo për u friksua. I thash mos u friksa, sepse ti e ke ditur këtë gjë se për shfar kjo ardhët e konë. Prandaj ndaj më lërë edhe mua që ta bëj qefin tim. Mirë me tha, shkova dhe ajo kejtë trupin e kishtë të lagur. Isha i nëzehur shumë. Filova që ta kafshoja që nga qafa e diri të këmbet. Vashdoja duke e kafshuar dhe gjatë kohës që e kafshoja dhe po e puthja, dëshira ime për të kryrë mardhenje, përseri sa vinte edhe shtohej. Prandaj ndaj, këtë herën e dytë, fillova edhe unë që të nëzëhja vetën, sepse nuk doja që të përfundoja si herën e parë, a shpejt. E hoqën nga dushi, dhe ashtu si që ishte e lagur ajo edhe unë, i thash, veri duart të klavamani dhe mbahu fart. Edhe ajo ashtu beri, i shkovan nga mbrapa, e mora kërë shkopin tim me dorë, dhe vendosa aty ku duhej. Ajo me thoshte të lutem filloja nga dal e pastaj me shpejt, sepse në fillim nëse e ben në mënyrë të dhunshme unë kam dhimbje, por në nuk doja që të ndëgjoja. Që herën e par e futa a i sa jo rënkonte me gjithë shpirt. Gjatë kohës që po a beja me lutej shumë që të ndaloja pak, por unë vazhdimisht e shtoja shpejtsin edhe me shumë dhe sa herë ajo përpelitej dhe me lutej mua me shtohe i dëshira edhe me tepër për të mosë ndalur. Pas i e bëra në atë menyr, atë her vazhdova dhe e mora për në dhomin e gjumit, atë të mbi shtrat. për nëse doni të ndëgjoni me shumë, bëj një video like, a nëse doni që ta përfundoj me kasë, atë her komentoni. Të gjitha ta që duan që unë të vazhdoj me tepër të ju tregoj se qëfar kemi bërë në shtratë, leta bëjnë like videon.